Për të bërë një analizë për mbledhjet e përbashkëta mes dy qeverive, Kosovës dhe Shqipërisë, do të diskutojmë në këto momente me analistin politik nga Kosova, Arton Demhasaj. Zoti Demhasaj, përshëndetje. Tashmë dy vendet janë në prag të mbledhjes së tyre të gjashtë. Si do t'i vlerësoni ju mbledhjet e përbashkëta dhe çfarë kanë përfituar Shqipëria dhe Kosova nga ato? Deri me tash, gjitha mbledhjet që janë bërë dhe gjitha marrëveshjet që janë nënshkruar me dy qeverive, pothuajse fora nuk kanë gjetur zbatim. Kështu që gjithë kjo ka kaluar në një lloj formaliteti, pra që vetëm kemi mbledhje formale të qeverive dhe që pastaj nuk kemi kurfar interesimi të dy qeverive që këto marrëveshje që nënshkruan të zbatohen. Kështu që kjo pra ka kaluar në një rutinë, themi të përvjetshme, ku mbledhjet mbahen, po asgjë nga këto mbledhje nuk ndodh. Edhe mundem të them që as Shqipëria, po nikosisht as Kosova deri më tani nga gjitha këto mbledhje që janë bërë dhe nga gjitha ato marrëveshje që janë nënshkruar, pothuajse asgjë nuk ka përfituar as popullin në Shqipëri, po nikosisht as në Kosovë. Andaj mendoj që në këtë mbledhje që pritet të mbahet, duhet fokus të veçantë ketë sidomos zbatimi i marrëveshjeve të arritura deri më tash. Po u zbatua ato marrëveshje që janë arritur deri më tash, unë e shoh pa kuptim që të mbahen mbledhje të tilla, tjera vetëm mbledhje themi formale, po thelb edhe po esencë të zbatimit të marrëveshjeve që janë shkruar. Kujt i kanë shërbyer ato deri më tani? U mendoj që ato i kanë shërbyer vetëm politikanëve, qoftë nga Shqipëria apo nga Kosova, për me bo fotografi edhe me dalë këto me ishit ndaj poplit, po në esencë popli nga Shqipëria dhe nga Kosova nuk kanë përfitu nga këto marveshje dhe nga këto mbledhje. Pra ndaj me mendoj që duhet të letë mbrapa mu përdorimi politik i këtyre mbledhjeve dhe duhet të për ma shumë fokus në zbatimin e marveshjeve që janë arritë, e sidomos tash kur ka fillu iniciativa e mini Shengenit Balkanik, mendoj që Kosova dhe Shqipëria duhet me intensifiku bashkëpunimin, sidomos në aspektin ekonomik, me ndërlidh sa ma shumë bizneset nga Shqipëria, me bizneset nga Kosova, me shku dhe të krijimit të një tregu gjithë shqiptar, që pastaj kur do që të fillon me uzbatu edhe mini Shengeni, Shqipëria dhe Kosova me vepru si tërsi ndaj mini Shengenit për me pas një tregë ma gjerë për bizneset shqiptare. Në 2018 pati dhe një përplasje mes kryeministrit Rama dhe ish kryeministrit të Kosovës në atë kohë Ramush Haradinaj. Si mendoni se ka ndikuar kjo në marrëdhëniet mes dy vendeve? Unë nuk mendoj që ka ndiku kjo në marrëdhëniet mes dy vendeve, për shkak se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë marrëdhënie shqiptare dhe nuk varen nga politikanë. Kështu që nuk besoj që mundet asnjë politikan në Shqipëri apo në Kosovë me ndiku në prishjen e marrëdhënieve, sepse ne jemi një popull dhe nuk besoj që askush mundet me ndiku në prishjen e marrëdhënieve mes popullit tonë. Kështu që kjo ka pas ndikim ndoshta vetëm në aspektin formal të zbatimit apo të fillimit zbatimit të marrëveshjeve të nënshkruar, po asë si nuk ka pas të ndikim në marrëdhëniet të shqiptare o kosovare, sepse jemi një popull dhe kjo sidomos është vërejt edhe këtë vitin e pandemisë, edhe sa i përket turizmit, ku e gjithë populli i Kosovës në një mënyrë e ka zhvillu turizmin në Shqipëri dhe pushimet verore. Kështu që nuk besoj që kjo ka pas ndikim, po kjo vetëm ndikon në aspektin e krijimit të një lloj formaliteti të bashkëpunimit mes dy qeverive dhe të tendencës për me kriju një unifikim të veprimeve caktuara në fusha ekonomike, po edhe në fusha tjera diplomatike, që mendoj që është fush shumë e mundshme që edhe Kosova dhe Shqipëria me kriju misione diplomatike të përbashkëta, sepse kjo do të ndikon edhe në kursimin e parave të taksa paguesve edhe nga Shqipëria edhe nga Kosova, sepse nuk është e nevojshme dy shtetet vogla si Kosova dhe Shqipëria me pas misione të veçanta diplomatike, drejtësa këtë mund ta bëjnë përmes unifikimit. E pastaj mendoj që këtu mund ketë hapësirë edhe çështjet energjetike, duke ditë që Kosova prodhon energji termoelektrike përmes qymyrit, ndërsa Shqipëria përmes ujit, një bashkëpunim ndërsjell i tyre dy vendeve do të krijonte një treg shumë të sigurt energjetik, edhe njëkohësisht edhe do të krijonte mundësi që as Kosova dhe as Shqipëria në asnjë periudhë kohore brenda vitit të mos mbetin pa energji elektrike. Prandaj mendoj që fokusi i mbledhjes së ardhshme duhet të jetë tek bashkëpunimi praktik mes Kosovës dhe Shqipërisë, e jo mot të ndërtohet vetëm bashkëpunim teorik përmes marrëveshjeve në letra, të cilat asnjëherë nuk zbatohen. Zoti Demhasaj, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit juve.